نوكاييت يمن تيكلين اميسيون اف بي سي دي ستوديوس ندير متاني كيمي ترايتور apo kemi zhvilluar biseda me studius të ndryshëm për 100 tema. Pra 100 tema janë trajtuar nga studius të ndryshëm. Këto tema të cilat i kemi trajtuar deri më tani, ne disa prej tyre i kemi dëgjuar, por pe sot fillojmë edhe një cikël të ri në kuadër të këtij cikli të emisioneve bisedë me studius që do të titullojmë tema të zgjedhura. Përveç temave të zgjedhura, ne e kemi edhe njërë një javë emisionin Mendime të zgjedhura. Tema të zgjedhura, me qenë se kemi afër 100 tema, ne do të përpiqemi që për çdo javë të përgatisim nga një emision nga 3 deri në 4 tema. Temat janë të lloj-llojshme, natyrave të ndryshme, të lëmijëve të ndryshme, tema shumë interesante, tema të çmuara, tema të domosdoshme, tema të nevojshme, tema nga cilat ne do të nxjerrim shumë mësime. Për fund të këtij ciklit, ne kemi paraparë që të zhvillojmë bisedat me studius në studio, ku do të shkëputim mendimet dhe do t'i komentojmë. Pra, për sot, ne kemi emisionin tema të zgjedhura dhe për sot ne kemi zgjedhur 4 tema nga 4 studius. Në vazhdim do të dëgjojmë zotri Abdi Baleta temën 3 udhkryqet madhore shqiptare. Cilat janë ato tre udhkryqet madhore? Jemi në udhkryqet shqiptare? Ka do t'ja mbajmë për çështjet që ai mendon si janë madhore. Cilat janë ato? Identiteti kombëtar shqiptar. Është kjo çështje e rregulluar apo nuk është e rregulluar tani? Nën 2, bashkimi kombëtar. Temë e cila flitet, e cila bisedohet kohë gjatë, ishim bashk, ishim trohet më hershme, ishim së bashku në kuadër të perandrisë osmane, në vilete të ndryshme, por së bashku, pastaj erdhën fqinjët, në ndonë, mendimin e faktorit ndërkombëtar, si që e thojnë edhe studiusit tanë. Pastaj linë prapë dëshira për rikthim, për ribashkim. Kjo është problem madhor për cilën do të ndëgjojmë në vijim, zotri Abdi Baletën. Dërsa, temën e tretë, të cilën e ka titulluar gjithashtu si problem madhor shqiptar është nacionalizmi shqiptar. Të dëgjojmë në vazhdim mendimin e zotri Baletës. Unë shpesh në shkrimet e mija jam përpjek të shtroj të qartësoj, që me thonë, idet, mbi tre udhkryqe në të cilët gjendje shqiptarët sot. Janë tre udhkryqe historike dhe politike. Udhkryqe i parë është çështja e identitetit kombëtar shqiptar. Ka një identitet kombëtar shqiptar apo nuk ka? Apo ka dy kombe shqiptare? Ka një kombë shqiptar? Tu kemi bëj luftë vazhdushme. Fillimisht me teoricienë të quajtur këtu në Shqipëri që thonë shqiptarët dhe kosovarët janë dy kombe ndryshme. Disa kanë thonë dy etni ndryshme. 97 në thanë edhe ca ish senator amerikan edhe ca tjerë këtu në Shqipëri që në dy anë të shkumbinit jetojnë dy etni të ndryshme, pra duhet ndarë Shqipëria si pas lumit. Atëherë, që ose shtrohet teza tila, këtu dhe jashtë, Shqipëria e Kosovë, një në problemi, ore, kemi një identitet shqiptar, apo nuk kemi një identitet shqiptar? Që ose kemi një identitet shqiptar, duhet të arrujmë apo të aprishim? Se kur thua që ka dy popuj, një kultur, kanë thënë disa ministra e dikur të në Shqipëri. Shqa kjo të popuj, një kultur. Ose kinezët kanë pas te, një kinë, dy sisteme, me Tajvanën. Po të thënë, një kinë, pas te dy sisteme, puna ma dhe fort. Si që është Koreja të shi. Një popull kinezë. Po karanë nuk thënë, nuk jemi një kombë. Ato janë gati të bëjnë dhe luftë, po ama nuk e mohojnë asë njëra palë që jemi një kombë. Këtu ka ne pse duhet të mohojmë në që jemi një kombë. Pra, identiteti kombëtar, shqiptar, nuk është i vullosur përfundimisht në mendjet e shqiptarëve herë, për lene më në praktikë. Kjo është betejë. Kjo është udhkryqi më i madh historik. 100 e ca vjetë
mas rilindjes kombëtare, mas zimit kombëtar shqiptar, mas afirmimit kombëtar shqiptar, të diskutohet ende që, që bëhet me këte identitetin tonë. Qëfar identiteti kemi në? Ju i kujtohet, polemika e madhe, qësë që ka dare për punë të identitetit. Ata e fillon vonë, ata e morën nga të mas e kështë marru në këtu në Tiranë, po nuk, nuk kishtë zhur shumë për këte se në bojkotonin, e kapën ata dhe u përlani herë me njëri tjetin, kotë. Identitet evropian thot kadareja për shqiptar. A tu s'ka diskutim që qësë që kështë drejt. Qështë identitet evropian? Ta është ditë, vim ke faktet e sëqme. Katalonia, që mos rrim vetëm në teori. Që në pëson Katalonia? Shpallë dhe pavarësisë Katalonjës me referendum. Shikon që bërë? E cila është në Evropë, është? Pa, është në Evropë, është në bashkimin evropian, është në një Spanjë, që e që në vend demokratik të shqipas frankizmi dhe tjera tjera, dhe Katalonja thotë, jo, jaftë, do shpallën pavarësin. Bëj referendum në kushtet terrori, si që bënë Kosova. Në vitin 90 e bënë referendumin. E këta bënë kushtet terrori, si policia, policia spanjole u sol në i Katalonjës, si policia me Shevicit në Kosovë. Mështë... Atëherë, qëfarë të i themi në rastet Katalonjës? Dhe themi që keni drejtë. Zdoni që ju keni identitetin tuaj, ne nuk mund t'ja mohojmë drejtën, që ose ju keni vendosë. Keni identitetin tuaj, ne shqiptarët kemi borgjën, me thonë, e keni drejtë. Si ju një mojmë do të, s'kemi që e bojmë, se nësë një mojmë do të vetën. Ju mendoni që rastë i Katalonjës erëzën teorinë e Kadalesë. Ai erzoi. Atë kadare gjithë ja ka marr fundoj teori, po ajo erzoi shumë teori tjetër. Erzoi teorinë e gjithë politikanëve shqiptar. Edhe gjithë propagandistëve shqiptar që thoshin çështja çështja kombëtare shqiptare zgjidhet me integrimin evropian. Tjetër gjë ne nuk duam. Katalonia hodhi poshtë. Kur dha ja ku kemi provën tash. Ata bëjnë mirë peshtin. Mos. Ajo ai miku jot edhe imi, po e thamë emrin, dëshë kemi thënë për herë që kemi bë polemika. Për komi në Kosovar, urdhërohet të tre, si të tërgon Katalonia. Ne jemi një kombë. Dumë të shbëjmë kombin, hajde, baje, kush është zotit të bëj. Po kjo mund të qedhe në luftë. Se ti, aj, njeni do të shbëj kombin, unë zdua. Dhe e kam lexu në një libër angles, një thanje një prifti grek. Çështja kombëtare është imperativ historik. E kishtë e mire e prift. Nuk është punë zedhje, fakultative, që si dush. Te ka kryu historia. Kërkon zedhje, ende nuk është zedhje. Kërkon zedhje drejt, nuk kërkon ta mohosh. Ende nuk është zedhje. Tashi, Katalonia tha, urdhëro, ra teoria tjetër që nuk mund të shtrën qeshin e bashkimi shqiptarë, sepse kufit nuk mund nërëshojnë. Katalonia nërëshojnë. I nërëshojnë gjithë shtetet e reja që dole në Evropi nërëshojnë të kufit. Pra, e shikon se vjen puna, do ta përmend. Pa e më emre, e më rrvajsh ai, ai intelektual nga Kosova që dikur valla më ka lënë për shtypin më të hidhur në vitin 2001 kur bëi lufta në Maqedoni. Që tha, kërkosh ose të mendosh se mund të shkëputen shqiptarët e Maqedonisë nga Maqedonia, është një soj si të thush që Katalonia të shpalli pavarësinë. Dhe tashi unë i përgjigjem, o dhe zëtëri Katalonia shpalli pavarësi. Dhe të thonë, s'ka për të realizuar. Ashtë të thonë dhe për pavarësi në Kosovës, nuk realizohet. Ajo filloj. Ajo filloj. Edhe Katalonia filloj. A u bo. Ajo që nuk ka këthi mrapa. Që ka këthi mrapa. Pra, kemi, duk të ambrojmë identitetin shqiptar, apo nuk duham. Që opëse s'duham të ambrojmë identitetin shqiptar. Një e konsiderën është atë problemi ma. Unë atëherë do të them një gjë që e kam thënë në një takim në Prishtinë. Kërë kemi bëtë promovim libërës me në vësërë. I ndër të s'ka me të fjallë. I jemi vlezër e pos jemi. I jemi. Qoftë se jemi, s'duhet të avem diskutim bashkimin kombëtar. Në qoftë se dumë t'jemi vetëm komëshi, s'kemi se t'jemi vlezër. Edhe vla, edhe unë shpinë e hujë, edhe tim shpinë dhe zdiës e kuta mërë se vje greku këtu a i tjetën. Pra, ky është të thkryqë i madhë. Ashtë kështë i matë historika, nuk e zidhi pavarësia Shqipërisë të Udhëkryqë. Mirë. Ta është ti? Udhëkryqë i tjetër? Udhëkryqë i tjetër është në bashkimi kombëtar. Duhem bashku copërat.
Prapë, mi që bimë kanë thanë që, ne të bashku mirë. Pavarësisht se jemi në këtë qytet, e në atë qytet kemi marrëdhënieve në tjetër, kemi gjatë, shkojmë e vim, bëjmë turizëm, bëjmë tregti, bëjmë biznes, bëjmë kontraband, çka nuk bëjmë? Bukur fort. Po mirë, është po të keqë ka se kur edhe politikisht jemi bashkë. Ku është vetë keqja në kësaj? A është punë e vështirë? A këtë thuj? Kjo është punë e vështirë. Ti s'do më për ballafaqumë të vështirë. Unë them bash të drejtë. Edhe është më mirë që të jemi një apo copa copa. A është më mirë që në Evropën e Bashkuar të shkojmë gjithë shqiptarët bashkë, apo njëri të hypi në kerrën e Maqedonisë, tjetri në kerrën e Serbisë, tjetri në kerrën e Shqipërisë që benzinë do ta marrë nga Greqia, Kosova s'dihet se nga e merr. Përse për ne shqiptarët u dashkëvoj këtë përjashtim? Kosova thonë është çështje sui generis. Ne dalim shtet sui generis, kom sui generis, gjithë kemi sui generis. Kur do bëmi si tjerët? Pra, bashkimi kombëtar shqiptar është imperativ i rujtjes si unitetit kombëtar. Uniteti kombëtar nëse nuk kristalizohet, nuk materializohet në një unitet shtetëror, ai shkon drejt shmarjes. Dhe unë kam dëshimin se edhe në Shqipëri ka shumë, edhe në Kosovë ka shumë, edhe në Maqedoni, Shqipërinë lindore ka shumë shqiptar që janë zvetnu pak. Nuk e duan këtë. Në aspektin e bashkimit. Po. Jo, për interesat vogla të kemi principatën tonë, ky bajraku jonë është më i mirë se bajraku tjetër, ne prapë aty jemi. Se principatat po kthejnë. Unë majmën ka të në tim, familje të më dha, kur ndashin vëleze, që vendin që të rake, thëshim, ndashin zjarën, edhe thëshim, ta që të shkrysh ke shokët, bëshin shok, ata që ishin vëleze, dheri në moment, sa po vijin ndarja, sa po dilte tym tjetër, në shpinë tjetër, të shokët. Tani, ne, të dëmë, ne në kanë dhanë, ato të rejtë, mille, studius amerikanë, në para ca vjetë, është bënë seminare, këtu, fëqinësia shqiptarëve, me njëri tjetër. Ndohet mu, dhe në thotit, për fëqinësi shqiptarë, shqiptarë me shqiptarë, më thyrë, fëqinësi me sërbët, fëqinësi me grekët, fëqinësi me macedonë, për mu shqiptarë me shqiptarë që fëqinë, dhe atë e që unë pjesë të Macedonisë, Shqipërinë lindore, në që unë pjesë të Macedonisë. Edhe i formule ka buar shumë që e kam përdorë në Macedonisë lindore. Thonë, për të rimri, ne jemi në shtetin tonë, unë e pranoj, thush, ne jemi në shpinë tonë, ne jemi në vendin tonë, po thush, jemi në shtetin tonë, kur shteti është Macedonë, asë unitarë Macedonë, me ke këpinë, së shteti jotë. Shteti, ja, ti mund të thoshtë, kur ti ishte federatë, si Bosnia. Po, shtetin tonë, kemi ra dakord, që të majmë për ca koha, për gjithi, po të thush, ti shtetin tonë, kur e të thotë, je pakicë kombëtare, që e të trajtonë si pakicë kombëtare, të qështë, ku qenë ka shteti jotë? Pse duhen nga rrurë konceptet? Pra naj, thamë që mendimi teorik, duhet të ketë. U një kolegu i me thotë, ka bëjnë gjithë shumë pinë të ditë. Thënë, a i thotë, nuk ka nacionalizm sërbë, nuk ka nacionalizm Macedonas, nuk ka nacionalizm grekë. Ata kanë kalu fazën nacionalizmit. Se faza nacionalizmit është kur njësia etnike duhet përputhet me njësin politike. Kurse ata kanë shku për te njësis etnike. Njësia politike Macedonase është shtri në njësin politike shqiptare. Njësin etnike shqiptare. E ka te i kalu. Ata janë shovinistë. Ata ndaj shqiptarëve janë në pozitët e shovinistë. Nacionalizm kundër tjetërit. Kundër tjetërit. Kurse ne s'kemi arrit halat bëjmë nacionalizmin vetë mbrojtës. Dhe zhurmë më e madhe kundër nacionalizmit bëhet e shqiptarët. Nga vetë shqiptarët. Pra në kjo është udhëkryq. Edhe këtu vim ke problemi tjetër. Udhëkryq kush është? Udhëkryq i nacionalizmi shqiptar. I treti. Në qovë se këta dy janë idealet dhe pjesët përbërse të zidhe që që shqiptare, nacionalizmi është rruga. Ne s'kemi arrit ende në fazën e nacionalizmi në përtet. Kur ka lumë në shovinizm? Tjerët silën si shovinist, ne nuk silëmi atë si nacionalist. Pra, jemi shumë mrapa në procesin historik. Procesin kombëtar. Po, është dhe historik, është dhe evropian. Që të regon Katalonia, pra, dhe i përmbysi, Katalonia i përmbysi, Se të tjere kanë kryu qashtë nacionale. I ka përmbysi Çekët, Poljakët, Slovakët, Slovenët, i të gjithë të shtete për potashi, doli dhe Katalonia. Nështë. Si doja, s'ka shpëtim Evropa nga problemi Katalonjës. Do të shtohen Katalonia tjera. Temën e dytë, në kuadrë të këti emisioni, kemi zgjedhur
Temën e profesor Hysamedin Feraj. Ai më herët ka trajtuar atë temë. Për këtu, për këtë emision, ne kemi zgjedhur temën marrëdhëniet karakteristike shqiptare me botën. Profesor Feraj në fillim do të na e trajtoj këtë temë se çka ne kuptojmë me botën, me faktorin ndërkombëtar, me fqinjet apo me të tjerët. Kush është bota dhe si kemi ne raportet me botën, si ka qenë gjatë kohës? Në cilat parime është bazuar? Në dhe në cilat parime duhet bazuar raporti ynë me botën? Me cilën logik ne duhet vepruar? A jemi duke vepruar ashtu si duhet, apo nuk jemi duke vepruar ashtu si duhet? Tema është jashtëzakonisht shumë interesante. Në vazhdim, ne do të dëgjojmë elaborimin e ty të shkëlqyeshëm lidhur me marrëdhëniet karakteristike shqiptare me botën. Në vazhdim, profesor doktor Hysamedin Feraj. Me botën e kësha me ndu pak në nivel, në fakt, gati-gati në nivelin e teorive të marrëdhënave ndërkombëtare dhe keq kuptimin që kemi ne ndaj kësaj. Por bota ka një kuptim tjetër, domethënë bota në kuptim ndoshta siç është bota e artit, bota e ekonomisë etj. Etj. Natyrisht që këtu kemi një marrëdhënie të deformuar. Por mbi gjitha ne kemi një marrëdhënie të deformuar me atë që po quajmë botë, thash në kuptim ndërkombëtar në jargonin tonë të përditshëm. Të li tani ashtu, si qenje që mendon vetën të pafuqishme, sepse nuk do të shfrytëzoj burimet e fuqisë që mund t'i ketë, e kemi përjashtu vetën si aktor të bërjes e historisë dhe të kohës tonë, duke ja dorëzuar këtë botës. E kjo është një marrëdhënie e gabuar, sepse përsa që ne nuk shfaqemi në botë me vullnetin tonë të qartë, çka duam dhe çka marrim përsipër të bëjmë, e bëhemi të padukshëm për te. Në një farë kuptimi për te, në qoftë se ne nuk e kërkojmë, pa që bashkimin kombëtar, atër si do ta kuptojnë ata se ka një qenje në Ballkan që kërkoj bashkimin në shqiptarëve? Do në shkurt ne e zhbëjmë vetën nga bota dhe e heqim vetën nga bota, se fshejmë vetën në botë, e pastaj habitemi pse bota për shembull nuk mban një qëndrim qartë ndaj kësaj. E dyta është që kur themi as pak sa kemi bërë zëshëm se duam, e kemi lënë te pothuajse si përgjegjësi të botës, që ata duhet ta bëjnë bashkimin, pa marrë ne përsipër pjesën e bardhës që na takon. Kështu që ne presim se kur ata do të thonë që ju duhet bashkoheni, tani që ne ta bëjmë. Në këtë marrëdhënie me botën ne kemi përdorur një farë parimi që unë quaj zakonisht parimi i Dinakris. Do të thonë kemi menduar që është krijuar pothuajse një përshtypje që ne nuk duhet të themi e duam bashkimin kombëtar sepse bota atë del kundër. Por ne duhet të themi nuk e duam, po të kërkojmë një që më të vogël që ata pastaj e duan bashkimin. Kështu ja u hedhim atyre. E vazhdimisht kemi thënë pastaj dhe ka njerëz duke përfshirë ministrat jashtë, duke përfshirë edhe në Roqa, i duke thotë që ka një artikull që thotë kush e kërkon bashkimin kombëtar është armik, është me Serbinë. Se si mundet që Serbia ta bëjë të zëshme idenë tonë për bashkim kombëtar, këtë vetëm hoxha e di. Mirë po, sepse e kanë arritur ta bëjnë bisundues këtë ide që në qoftë se ne vërtet e duam bashkimin, nuk duhet ta themi. Se po ta themi, bota del kundër. Ne duhet themi nuk e duam dhe pastaj bota hyn në ndihmë. Nuk arrita kuptoj. Ose në prit moment. Nuk arrita kuptoj këtë logjikë, por kjo është logjika që kanë përdorur. Prej këtu ka folë sigurisht, thasha, ajo ndjenë e të mërshme frike që ne kemi nga fqinjët. Që kemi nga fqinjët? Do manë, nuk du më të pranojmë edhe këte kuptot, është ajtë mekanizmi psikologjikë për të mos e pranuar, por ne jemi si popull shumë frikacak. Dhe jemi më të frikësuar prej fqinjëve, që vjenë si tush në bas frikes për publiken. Sepse edhe fqinit i kemi frikë nga që është ndesh privatja jonë me publikën atyre.
Do të thonë që atë historisë me grekët dhe me serbët jemi ndesh si persona privat nga shoqëria civile. Ndilin një grup të rinj, ashtu i bënin një rezistencë, ndërsa ata vinin këtu si të organizuar si publikisht si shtet, si shtet, si ushtri. Kështu që luftonin ne privatisht, ata publikisht, dhe sigurisht ne humnim. E atëherë kemi marrë frikë për i tyrë shumë, se ata janë vrazhë. Se ata po të kapën dorë, po theve në kapën dorë, nuk e shpëti për i tyrë. Kështu që edhe kjo mund të zbulon të edhe njëherë pra, se si ne, këte dinakri të anë mendojmë se e kemi favorin tonë, duke kërkuar që luftën për ne për balë serbe dhe grekve të bëjë bota. Por ne nuk duhet t'i themi atyre që dumë bashkim. Ne dumë disa hapa, për shumë, më të minë. Se po e thamë dumë bashkim, bota dhe nuk kuptoj këtë pse duhet t'a bëj bota, që po e deshëm ne ata dalë në kundër, po se deshëm ne ata dalë në pro bashkimit. Me që atë përgjigja ime ka qenë gjithmonë e qartë. Në qovë se Serbia më thotë, ti duhet luftosh për bashkim në teritorë shqiptarë, ndë jemë Serbinë, jo me në Vërhoqë. Qovë se Shqiptarën thonë duhet luftosh për bashkimin me Shqiptarën, të themë të jemi Shqiptarët. Që ofse Rusia kërko ka që unë të kërkoj bashkimin kombëtar dhe jemi Rusime. Kështu që në që ofse Serbet lufto kanë që ne të luftoj për bashkimin kombëtar, duhet jemi me Serbinë. Po kjo nuk ka asë një lojnë logike, për ndaj thash, është një diskur politik që e rëvëtën shtë avendja. Po të ketë pak logike. E, kër po flisja për botën atëherë, për të na topitur idejën e bashkimit, këte e paraqesin si argument kërësor, bota është nuk të. Bota nuk do këtë. Po, bota nuk do këtë. Kjo do të thotë mos marrë zhvesh asë teknikisht nga logjika e marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe kjo prapë na çon në një moment tjetër i keqkuptimit që ne kemi për moralin. Ne kërkojmë që moralitetit i drejtojë marrëdhënieve ndërkombëtare. Por nuk kërkojmë që moraliteti të drejtoj marrëdhënë shëqërë brënda vendit. Kështu që brënda vendit nuk kemi asë një moral publik, të manë, për mos i edhe bugjetin, për të mos u korruptuar, për qëndruar besnik, si tush, mirëqenjës e popullësisë, kështu më radhë. Këto nuk i respektoj. Po jashtë kjo kërkojmë të gjithë aktorëve që na kthej një borgë që na e kanë vjetër, i kemi mbrojt kohën e Skënderbeu, ta është duhet nga bashkojnë. Për shparin moral, ta duhet jetë moral. E tjere, tjere, do manë, kështu i thejme, vashtë një shtë Evropë na kthej borgjën, Evropa na ka borgjë, Evropa na ka coptuar, na kthej borgjën në 13, si ja që na coptoj. Kështu që nga bota paka shumë kërkojmë një moralitet të plotë, pranda jo. Që nga hopës e dek tani, paka shumë i përmba një desë që marrëdhëniet brenda shoqërisë ndërtohen mbi bazë morale, mbi themele morale, sepse ka shoqëri civile, ndërsa në marrëdhënie ndërkombëtare, si thosh, përplasin forcat, kush më i fortë pa në një gjykim të fortë moral. Sigurisht preferohet këtë moral, por jo se ka shumë. Ne e përmbysim edhe këtë. Brenda kërkojmë moralitetin publik nga politikanët tanë, nga bota të gjithë jemi të kafshëm dhe një zëre kërkojmë që ata të jenë moralisht përgjeshëm, njohin disa borgje të tjera dhe ne kthejmë. Nga pikpamja e atyre që janë ma teknik, ma specialist, duhet din që shtetet paka shumë ndjekin gjendjen teren dhe i ndryshojnë qëndrimet si pas ndryshimit të gjendjes në teren. Kjo është si thush pëthuj se aja e marrëdhënieve ndërkombëtare. Askush nuk pranohet në botë, recognize si thush, si fakt në botë, veç se një farë kuptimi nga pamundësia që a i të shpohet si fakt. E kur nuk mundën atër të shpohen si fakt, me qëtë përpjek që të bëjmë, do të pranohet si fakt në botë dhe të të një marrëdhënie me të. Kjo është problemi se edhe ne këte tha prapsash mund të mësojmë nga historia jo në jetuar, nuk ka nevojë të kthehemi larg. Në prek 90-s, e qitë faktori ndërkombëtar ka qenë që të mos shpohet Jugoslavia, po Turkot. Në deklarativisht ka qenë shtë. Të gjithë thanë jo, jemi kundër. Shpohet i pavarësin kratës në Slovenia të atërë thanë të shpohet Jugoslavia, bilë dhe i caktojmë edhe regullatësi.
bën një komision të banditerit dhe caktuar rregullatësisht për bëhet Jugosllavia. Kështu që e ndruan mendimin ndërkombëtar se ndroi gjendja në terren. Nuk doli bota ta bombardoi Slovenin, Rusia, Amerikë Bashkë, sepse nuk e dëgjoi vendimin botror s'ka për bëhet Jugosllavis. Pastaj për Kroacinë në lëkundën. Pas e njohim Kroacinë, pastaj sa po e njohë Gjermania, të gjithë më radhë me sa e njohë. Ndërhyrën në Bosnjë, thatë, s'ka ndërhyrë, vetëm forca paqësore për KPS. Pastaj ndërhyrën. Ne, në thatë, s'ka luft në Kosovë, po, ba luft, botat këthejt kundër. Filloj lufta, bota u bëmë ne, hyrë edhe vetë në luft. Nga e që kështë të thonë, jo luft, vetëm rrugë paqësore me referendum, me tjerë, baditejë. Pastaj thatë, s'ka republik, ka republik. Pranoj pavarësi, pranun pavarësi. Kur ka ndryshu qërat në teren, edhe saj e veprimit tonë dhe parës që kemi marë për sipër, qëndrimin ndërkombëtar, thash, brenda një jete i kemi jetuar të gjitha këto ndryshimet të qëndrimin ndërkombëtar. Pse nuk ka dash ka të ndryshoj qëndrimin ndërkombëtar? Jam kundër bashkimit Shqipëris, jam pro bashkimit Shqipëris, në qovë se ne e ndryshojmë gjendin në teren që ajo vërtet ndryshon. Por ne thash, arkoma, mendojnë që me këte dinja këri, ju themi jodhë në stu bashkim, që ata të hynë luft, sepse po thamë në duke bashkim, në sulmo Serbia. Ata së ata, kështu që Serbinë e kemi frikë, ajo dihet. Dihet, do më nuk të më të pranoj, po për ditë ja themi njëri tjetë që mos më qenë në ato uniku, Serbia në merë brënda ditës. Atërë, duhet forcohemi që diçka të talim sot vejës. Po mbi gjitha duhet marë përsi për një pjesë e barës që në atakon. Nuk është të thonë që ti kemi mjetët e barabarta me Serbi. Tash mjetët si kemi pas asnjëherë, fitore në kemi arritur qitë mod duke hyrë në një disproporcion forca është të jashtë zakonshme. Sepse ka shumë gjasë që duke vepruar dikush në teren, atëherë hynë edhe forca morale, po edhe interesat e fuqive të mëdha që të bashkohen me këte faktorë. Nuk më thotë të shta se faktorët ndërkombëtar do të braktisin interesat e veta në rajon për shkak se ne nuk i dëgjuam ata dhe e filluam luftën për bashkim. Sepse ata kanë dy mundësi, ose në atë luftë ne humbim dhe hynë Rusia këtu bashkë me Serbinë, po humbë edhe perëndimin, ose ata atërdu të thonë që vërtet s'na dëgjuat, po tani është fakti kryer që këtu o do hynë ne, o do hynë ata. Dhe ata mund të hynë të kesh në favorin tonë. Shpesh më kanë sjellë si argument kundër këtij lloji arsyetimi se ja kanë kaq kohë palestinezët që luftojnë dhe përgjithsisht se kanë josh botën dhe vetes. Sepse e thonë ndryshe kjo që thosha deri tani është që në qoftë se ne veprojmë me vullnetin tonë të lirë, atër ka gjasë shumë që bota të konfigurohet sipas vullnetit tonë. Shumë kur doli u shkoja pa pyetur as LDK-n atë, as Rugovën, as ne atë luftoj apo jo, e konfiguroj botën në një mënyrë ndryshe nga çka ishte NATO u vështu. A si kundër shembull thash se gjithmonë ne jemi të prirur të gjejmë shembull për të qetësuar ndërgjegjet tonë dhe për të thënë trupit rrihur, më sillen palestinezët që kanë kaq kohë pra ja s'po ndërgjegjen kush. Analogjia nuk qëndron, analogjia jonë është më e afërt me Izraelin se sa me palestinezët. Domthonë, ne jemi një shtetë që është krijuar kryesisht nga rrethanat ndërkombëtare, në 12-ën, nga faktorët ndërkombëtarë dhe prapë Kosova nga faktorët ndërkombëtarë. Edhe Izraeli është krijuar nga faktorët ndërkombëtarë. Për Izraelin Izraelit asa dhe kësaj ditës së ta kishin. Kështu që analogjia është më shumë mes nesh. Pse krijuan një shtet Izraelit të aty dhe pse krijuan një shtet shqiptar këtu? Ama da diferenca është tu që Izraelit nuk e vodhën shtetin e vetë, e forcuan, ne armatose, ne stërvitën, dhe madhe i bën balë të gjithë fëqinve. Dhe ka dhe spektin së kërështë përëndimit, dhe normal interesin e përëndimit. Ndërsa ne e vodhëm shtetin tonë, e rjepëm, e dham më dotin, dhe pasaj themi botat jetë në një. Ka se si. Kështu që në këtë kuptim, thash ne duhet kishim marrë barën tonë për gjithësisë për sipër në forcimin armatim, në forcimin e ligjit, në forcimin ekonomik, etj. Etj. Ne nuk të kishim nevojë për viza në qoftë se të kishim mungesë korrupsioni dhe ekonomi të zhvilluar.
Po dhe përëndimi atër nuk të kufizon të visat, përshka kësa i tani ka frikën se gjithë të ikin të punojnë atje. Shtu që në këte kuptim, në gjendja në teren ndryshon që ndrimin ndërkomtar, dhe jo e kundër të ne të presim kohën, të presim historin, të presim ndërkomtar, si që dhe ka ndohur. Në të kaluarën të përndaj kemi qenë 2000 vjetë në nësëndim, duke pa e marë përsi për barën tonë, të përgjithsisë, a jemi në të gatshëm të ftesim për Kosovën? Apo janë serbët të gatshëm të ftesim për Kosovën? Ata. E, atër, kush e meriton Kosovën, do shta se kush e do më shumë, a i që është të gatshëm të ftesim për te. Ka një farë masë me qka matën të shurinë. Ata erdhën Kosovën e vdekë në Elam Kosovën. E, ta, në këte kuptim, në qovë se ne ndrojmë gjendin të rrët, pa të rrështë përgjësia jo për të ndruar gjendin të rrët, po këte duhet të fillojmë pra ta ndrojmë të vetja jo. Të heqja njëherë e kësaj frike për të vdekë për lirinë, kur jemi të gatshëm të esim për heqja, do të vrasim vlajt vlajt, qka mund të bëjë Serbia më shumë, po vrave një pushtus, pushtarak serb, se sa të vrasë. Ti vrasin se ke frikë, se kur për vetë kom shion, prej që dojë të vrasë, po do se ke frikë fa. Sigurisht, frika është sa ata janë publik dhe ne. Ne edhe përënda edhe vlajnë për shumë, po ta kemi më nëjë funksion publik, me në hypë në qafë nuk e vrasin. Sepse ne i të merohemi publik të stash. Ne, ajo që ka është jashtë ego stonë private, ne na të merohemi. Kemi shumë frikë se mos pëjemi pak për të mirë në përgjithshme. Edhe në këtë aspekt, profesor Plan, aspekti marrëdhënies e shqiptarëve me botën, aspekti psikologjik, filozofik, do të më rregullosh. Normal. Do të më ndryshosh shumë këtë aspekt pra. Ata që kanë thënë ju, këto meta që këto gjetjet që i that, tregojnë që në aspektin psikologjik, pra edhe filozofik, do të ndryshim i madh, profesor. Ne na duhet një ndryshim i plotë, normal. Na duhet një ndryshim vërtet i plotë, më na duhet një. Unë të krizë dhe përkryrë kam thënë që puna kryesore është të ndrohet popullën. Jo në kuptimin se me e për kryqohet e sa një tjetër, është në kuptimin e ndrimit të mendësisë, të mendimit, të ndjeshmërisë, të ndjenjave dhe të mendimit. Do në është një, si thush, reformim që kulturor që këj popull duhet të bëjë, në sistemin e vlerave që ka, në sistemin e mendimit që ka, në dijet që ka, në njohjet. Vetëm një popull i tillë ndruar, i transformuar, atëherë vërtet mund të bëj botë si gjithë botët e tjera, të marrë shtetë, publike, kultura, artë, shkencë, të tjera të tjera. Esh, gjitha që i thatë këtu, një në kuptonit që do të me përmbysë, po përmbysja ka ndohë, regullimi do të. Po, po, në qëllë se është përmbysë, kërë e përmbysë, këta jetë për së mbarit, është ta. Ose nga duhet një përmbysë, sepse unë nuk e ti kur ka ndodhë përmbysë. Po, që e problemi, nuk e spikur, më ndaj nuk e thirat në ata që o përmbysë, po pas kemi si gjithë. Ka qenë për herë, pas kemi për herë, pak feshë, të këthehet. Po, të përmbysë, më të. Më gjashëm atë që ka është njërzohërë, thash. Si qeni në botë që afirmo vetën, si vullnet që bënë botën, si pas vetës dhe jojë të njërta. Për temën e tretë të cilën e kemi përzgjedhni për këtë emision, do të ndëgjojmë profesor doktor Ali Pajazitin. Temën të cilën e ka shqyrtuar është jashtëzakonisht edhe kjo temë interesante, si kur se janë të gjitha këto afër 100 temat të cilët janë trajtuar deri më tani. Kriza e të shenjtës. Kthimi i të shenjtës, nën kuptohet kthimi besimit. Ne ishim në kohën kur rrimonin idet dhe mendimet apo filozofitë dhe ideologjitë materialiste, por ishim këtu edhe kur rrimonin ideologjitë komuniste dhe ateiste. Para se të vinin këto ide dhe këto ideologji, ne ishim besimtar dhe çështja e rikthimit nuk u bëjtë pyetje me qenë se ne veç ishim në erën e besimit, apo ishim besimtarë. Filloj kriza e besimit, ndërsa tani jemi në rikthimin, apo kthimin e besimit. Profesori e quen kriza e të shenjtës, dhe rikthimi, apo kthimi i të shenjtës. Elaborimi ti, trajtimi i kësaj qështje, është me interes për ta dëgjuar. Prandaj në vazhdim, profesor doktor Ali Pajaziti, kthimi dhe kriza e të shenjtës. Sigur që
shkruhet në teoritë sociologjike, religjioni ka dimensionin e vetë të shenjtës, që është në oponencë me atë që quhet profane. Pra, përderisa e shenjta në kupton diçka që është e veçantë, specifike të cilës i përshkruajmë tipare ekstra ordinare dhe të cilës i përkulemi, të cilën e respektojmë, profanja është diçka nga jeta e përditshme, e thjeshtë, e rëndomt, botërore, që ka të bëjë me atë që në gjuhën latinit i thonë sa e kulum, me thonë e kohës, e qastit, të cilën e ha dhëmbi i kohës. Dhe e shenjta është pra një term tjetër ose sinonim i religjionit dhe religjioses. Prej viteve të 90-ta e këndej, po përjetohet një dukuri që quhet kthimi i të shenjtës, ose në gjuhën angleze return of the sacred, ose revitalizim, ose revivalizim i fesë, rigjallërimi i fesë dhe fetares. Pra, përderisa deri ka vitet e 90-ta në këto troje, religjioni ka qenë i marginalizum, i përjashtum, i ekskomunikum, njeriu fetar ka qenë i detyruar që tjeti padukshëm, invisible, ka qenë personet që të shushtru dhunë, i padëshiruar. Prej viteve të 90-ta e këndej, pa përjetot ky fenomen ose kjo dukuri, kur kemi një rikthim masovik të fesë ose të fetares. Shembulli konkret, tona, po, në përgjithësi, po, edhe në botë. Për shembull, rasti konkret është i Shqipërisë, pra në fillim të viteve të 90-ta, kur në mënyrë masovike te xhamia e Plumbit ose në Tiranë, te xhamia e Tembeut, pra njerëzit ishin kurioz pas rënimit të busteve të diktatorit, kurioz ishin se me çka do të zëvendësohet ai kult, me një kult tjetër. Pra me fen e cila ishte mollë e ndaluar në kohën e komunizmit. Dhe kjo u shënua në gjithë Ballkanin, po edhe më gjerë. Ky fenomen është, sikur që përmendet, edhe fenomen planetar ose fenomen global, sepse shekularizmi dhe moderniteti dështoi në drejtim të prurjes së vlerave për vetë realizim të njeriut. Pra, krijoi një formë të materializmit të skajshëm, pra të adhurimit të paras, adhurimit të lëndores, të fizikes, të elementeve të material, kësaj bote, që shkaktu një zbrastir të madhe të shpirtërore tek njeriu. Si rezultat i kësaj, edhe në vendet e ndryshme të botës u shfaq pra një urri e çmëri e madhe për vlerat shpirtërore ose për vlerat spirituale. Pra, një tendencë e madhe e shitjes së kryqeve, një pompozitet mediatik i vizitës së papës në Kubë dhe takimi i ti me Castron, pastaj debate për religionin dhe religiozitetin edhe në vendet ortodokse, pastaj shitja me të madhe e rekuiziteve religioze, temi rritja e sasisë librave të shitur rreth religionit, e librave të shenjt, e Talmudit, Torës, Kuranit, Biblës, Dhjatës Vjetrës, Dhjatës Re, teksteve me ngjyrë fetare dhe me ngjyrë
religjioze, pra në veçantë në hemisferën e Oksidentit, ose në botën perëndimore, pra nga sociologjia u cilësua si një formë e revivalizmit religjios, ose po kthehet Zoti, ose po kthehet e shenjta, shprehur në mënyrë metaforike, sepse botkuptimet nihiliste, anarkiste, niçejane, tentuan që Zotin ta vrasin, ose Zoti vdiq, thanë, por u pa se realisht njeriu ka nevoj për religion dhe për religiozitet. Në qofë se nuk e ka këtë, ai është i mangët në shumë aspekte, sepse ai ka dimensione vetë fizik, po ka edhe dimensione vetë psikik dhe shpirtëror. Dhe këtë dimension shpirtëror përmbushet me Zot, shenjtëri, religiozitet dhe me gjëra të cilat janë tej terestriale ose tej toksore, që nuk kanë të bëjnë me gjërat që janë të prekshme, të cilave neve ju mbështetemi, kemi bindje, kemi besim tek ato dhe na japin pra një shpresë tek e nesërmja dhe tek ardhmëria jonë edhe në momentet më kritike të jetesës. U tha se në të kaluarën ishte pohuar se religjioni është punë e vetëm njerëzve të mirë dhe njerëzve të varfër. Por ama u vërtetua se edhe njerëzit më të pasur besojnë, për shembull. Pjesa dërmuese, 90% e amerikanëve besojnë në Zot. Po nuk janë shoqëri e varfër, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë Dreamland, janë toka e ëndrave për shumë njerëz. Nuk besojnë vetëm se njerëzit e mirë, po besojnë edhe njerëzit të cilët pra janë të fuqishëm. Edhe shtetet të cilat kanë pa kapacitete, resurse të mëdha ekonomike, edhe tek ato pra aspekti religjios është i fuqishëm. Kjo kësim të religjioziteti, profesor, e u këmë ledzu një libër të juj e këshit pas një studim dhe religjositetit në Rinia Universitare dhe religjioni. Teza magistraturës. Teza magistraturës. Aty është e qartë. Si mbas studimeve që keni bo, analizat që keni bo, hulumtimeve që keni bo, janë qarta këthimet ato, deklaratet të nërë, do me thonë ka qenë një studim shkencor edhe argumentu. Kësi studime, që ka të regojnë për botën këto, sigur të dhe sociologi këtjerë, nivelli botënori i kanë bo, këto që datë në Amerikë, 90% besojnë tjerë. Kë këthim në për ato vende ku Zoti ishte mohu, a është shpre, a është i dukshëm në gjitha vendet? Sikur që e përmendëm, është një vi universale, është një vi globale, mondiale, nuk mund të thuhet se i përket. Se ka zëra kënë se bota nuk po kthehet, ka besimi, po shkon ka ateizmi. Vetëm një hapësirë gjeografike. Normalisht edhe ateizmi është prezent, ka edhe zëra që flasin për shembull për krizën e religjionit dhe të religjiozitetit. Pra përkundër rikthimit, njerëzit kohëve të fundit në shumë vende të botës, në vend të religjionit kolektiv, po përzgjedhin religjiositetin individual dhe religjiositetin pa eglize, pa kish. Do të thonë pa institucion fetar, pa institucion religjios. Po, besoj në Zot, por nuk jam i lidhur me institucionin fetar ose me institucionin religjios. Kjo tregon edhe për një fond të dëshpërimit me klerin, me njerëzit e petkut, me njerëzit e petkut fetar, me udhëheqësinë religjioze dhe fetare. Nëse edhe këtu tek ne, po besoj edhe tek ju, nëse i pyetni qytetarët se sa ju besojnë temi priftërindve, hoxhallarve, sa i institucioneve fetare ose institucioneve fetare, me siguri se do dilnin rezultate të çuditshme.
dhe nuk do të besonim se, do të thonë, besueshmëria mund të jetë aq se njerëz janë zhgënjur, aq ulët dhe janë të zhgënjur. Po në të njëjtën kohë kjo është një kontradikt në vetvete. Tek kleri e kërkojnë edhe shpëtimin, nga ana tjetër e shohin edhe dëshpërimin. Pse? Shohin një inkoherencë ose mos përputhje mes asaj që thuhet dhe asaj që bëhet ose asaj që po punohet. Dhe si rezultati i asaj pra shfaqet ajo që quhet pra individualizim i religjionit. Besoj si du vetë, sikur që du vetë e përpiloj, e konstruktoj, e perceptoj, kam një bindje religjioze dhe fetare timen, personale, që nuk varet prej asaj që përshkruhet në për librat e shenjt. Kjo është pra një religjiozitet të i veçantë, ose jashtëzakonshëm, i cili në një aspekt është edhe shumë si përfaqësor, por ama është evident dhe është prezent dhe ekziston. Veçanti, kjo është prezente tek bota kristiane. Dhe për këtë arsye, neve shohim që shpeshherë ka njerëz të religjiozitetit New Age, ose të kohës së re, që vishen me këpucë sporti, me kitarën në dorë, dhe dalin në përsheshe për të joshur njerëzit. Një element tjetër, një trend tjetër është edhe dëshira për të qenë pjesëtar i feve lindore, ose botkuptimeve lindore, si hinduizmi, budizmi, taoizmi, zen budizmi, konfucianizmi, kultura jogas, për shembull, është jashtëzakonisht e përhapur në perëndim. Gjetjes së prehjes dhe qetësisë, e shkëputjes nga jeta ordinare, nga ngarkesa dhe nga barra e përditshmërisë, nga preokupimet të cilat i solli ose i ka prur epoka e kapitalizmit, do të thonë e materializmit maksimal, e pangopshmërisë së njerëzit për materiale, për para dhe për të mira të cilat janë të kapshme, të rrokshme dhe konkrete. Edhe një çështje të me qemi të tema kthimi. Do të thonë ishte një sistem i madh botëror si në lindje si perëndim që në lindje edhe me masa shtetërore u largu njerëz nga feja, sikur se Shqipëria që u shpall shtet ateist i vetëm në botë, sikur se shtetet e komunizmit, po edhe bota materiale, do të them perëndimore, nuk ka arritur që të kënaqësh jetën shpirtërore të qytetarëve të tij. Ky kthim edhe përkundër masave, do të them, ka qenë evident në botë. Do të them, ne sociolog ju konstatojnë që kthimi është bë, është kthimi është kthyer te një gjë shpirtërore, natyrore, apo kthyti diçka abstrakte diçka. A mund të thotë që ai sistem i largoi njerëzit, mandej prap njerëzit e kërkuan kthimin. Zaten e njeriu është në mënyrë permanente në kërkim të së vërtetës. Dhe këtë të vërtetë ndonjëherë e gjen brenda fesë, ndonjëherë jashtë fesë, ndonjëherë e gjen tek një stil jetese, dikush e gjen tek rroku, dikush gjen këto për shembull tek ideologjitë të ndryshme, tek sporti, tek format të ndryshme të konstrukteve sociale. Do të thonë kjo është evidente dhe shumë qartë. Dhe ko pas kohe, pra ka shkputje, shkarje, devijime, largime, dhe ko pas kohë prap njëriju kthehet tek shpirti i vetë, do të thonë kthehet tek vetveqja. Të gjitha ato sisteme që ishin, nuk arritën njëriju në të largojnë nga feja, prap për kthehet. Sikur që thot Gjuro Shushit, njëriju është pashërushëm religjios. Pashërushëm religjios. Po, do të thonë nuk mundet të kurohet nga religjioziteti, do të thonë me ja heqë. Religiozitetin nuk ka shansa. Religjioziteti është brenda
brenda atij. Po, nuk mundesh edhe religjiozitetin. Nga njëri ekziston edhe religjioziteti pasiv, domethënë i pashprehur, i pa gjetur ende. Ama megjithatë ka një bindje, ka një frym e cila e lidh njeriu me qielloren, që e lidh me diçka që është më e fortë se sa vetja. Vetja mund të jetë fshehur brenda individit, por megjithatë ajo ekziston. Sado që shumë njerëz këtë nuk e shprehin ose e emërtojnë, e pagëzojnë me emra të ndryshëm. Dikush i thot Tao, dikush i thot Buda, dikush i thot Zot, dikush i thot Perëndi, në forma të... Unë do të argumentoj me një shembull dje që më ka ndodhë me një intelektual, i cili ka qenë në ndikimin e mësimeve sistemit komunist, dhe ai dikur është shpresi atest, dhe nuk besoj unë, Zot, se nuk kom pa, nuk di, nuk i besoj Kur'anit e tjerit. Mirë po, kur ishtë qashtja të disa kërkesa dhe ke, ishala Zot i banë. Shala Zot i banë. Mandej e gjeti vetën që ka pëllot hapshe, unë e përmeli Zotin. Edhe kriminali më i madh për shembull, i cili grabit bank ose bën ekzekuton disa njerëz, momenti që bën aksident me veturë, fjalën e parë që thot Jesus Christ, oh my god. Me thon Jezu Krishtit ose Zotit i drejtohet. Do nuk thot nuk i drejtohet nonës ose babait ose dikujt tjetër ose bashortes. Tema e radhës është gjuha e urrejtjes. Gjuha e urrejtjes dhe propaganda antifetare, propaganda anti-islame, si dhe propaganda anti-turke. Temën dhe të e trajtoj në vazhdim profesor dr. Milazim Krasniqi. Ne kemi kërkuar dhe kemi pas dëshirë që të ndëgjojmë pse kjo frym, prej nga, kush po vjen, kush është interesum, pse lejohet gjuha e urrejtjes. Ne kemi qenë këtu gjithmonë dhe kjo gjuhë kur nuk ka qenë për këto 100 vite apo edhe për 500 vite më herët. Ndërsa tash, në kohën të fundit, ka një propagandë. Ka disa agenda, të cilët edhe si jemi njoftuar kohëve të fundit për nësmjet të informimit, që si duket pas ka edhe një projekt që neve shqiptarve të na hidhërojnë me zveti, të na ngjallin ndjenjen e urrejtjes apo edhe përqarjes fetare. Pse përmendet Turqia? Dhe cilë është raporti ynë me Turqinë? Apo i Turqisë me neve? Apo interesi i saj i Turqisë këtu në Kosovë? Në vazhdim, profesor doktor Milazim Krasniqi. Vizita e fundit e Vučićit në Turqi para një javësh. Ishte një vizitë e cila shumë e rëndësishme për Serbinë, natyrisht edhe për Turqinë. Ishte një takim trilateral, si ishte edhe Bakir Izetbegovici, Vučići dhe Erdogani në një takim, në cilin ata kanë kriju disa, si më thonë, një farë traseje për bashkëpunimin e këtyre tre shteteve. Mbas asaj vizite është kumtuar që Turqia do të ndërtoj një fabrik me e cila do të punësojnë 2500 punëtorë dikun Kraljev sa mojtë amen. Që do të më thonë, interesat e Turqisë, si forës rajonale, janë interesa ekonomike dhe interesa geopolitike. Nuk janë interesa fetore, sepse për të ishte fetore, ai nuk do të shkonte në Kraljev me investu fabrika që punësojnë 2500 njerëz. Por çfarë ndodhë? Serbia është partner shumë serios. Është në gjendje me zbatu marrëveshjet që i merr dhe përkundër që para disa viteve patën qenë shumë pluhur para deklaratën e Erdoganit që tha Kosova është Turqi, Turqia është Kosova në prezencë se ju kujtohet, ata pastaj e kaluan atë për një arsye, sepse fuqia ekonomike e Turqisë është shumë e madhe dhe interesat e Serbisë në këtë rast janë që të thith sa më shumë investime. Qytetin e Pirotit, sa jam informuar, është duke, po thuj se duke u ndërtu një qendrë tonë, qendra e qytetit, qendra tregtare e Pirotit me investime turke. Pra, këto që flasin, këta islamofoba tonë primitiv, këto e ndo paragjykime banale dhe shumë primitive. Turqia është, po tham, një faktor i rëndësishëm në politikat rajonale. Ka fuqi të madhe ekonomike dhe ajo don me shfrytzu prezencën e vet. Tash po financon dy autostrada.
që lidhin Sarajevën me Beogradin. Kush mund me thonë që ato e në interesa fetare? Prandaj po thëmë, çfarë ka ndodhur në këto dy vitet e fundit? Për kundër një dëshire të qartë të Turqisë për të investuar në Kosovë, me gjithë këto që ndodhen, dhe me gjithë këto lloj pompimi të paragjykimeve, unë shoh një farë stepjeje dhe një farë tërheqjeje të Turqisë dhe ajo po shkon në drejtimin e partneritetit me Serbinë, me Bosnjën, me Maqedoninë e kështu me radhë. Pra, këto janë dobësi për cilat falënderit tash, të elitave tona, të cilat nuk kanë mëri me qartësu interesat konkrete dhe interesat strategjike të Kosovës si shtetë dhe tonin si kom, dhe ne, si më thonë, hecim sikur në për mjegull, ndërsa në këtë rast edhe Serbia, Greqia pëse po, por tash kohët e fund edhe Macedonia e kanë qartësu rrugën e vetë dhe ne jemi duke mbet mbrapa, jo për tjetër, vetëm për shkak se posilemi si shtet pa projekt dhe posilemi si kom pa projekt. Po kyshemi të tema tjetër, cilën u prek tash, me të vërtet, profesor, gjuha e urejqës, gjuha e përmenëm islamofobia në vete, anti-islamizmi në vete, kjo pilit të ne nuk është dosht me qenë si jëmë shumis në islam. E përmendit që është një mendësi e të kalume, sistemeve të kalume, mundet me qenë, kjo është grumbullu edhe njerës. Mirë po, këto agenda që i përmendit që, kjo sigurisht kjo gjuarejtë së shumë e danshme, profesor, për një. Kjo kuna qënë kjo? Kjo nuk bëran vetëm prej nga brenda. Jetojmë në një periud për cilën Umberto Eco ka thonë që është kohë kur interneti va ka dhënë të drejtën e fjalëve të gjithë budallajve. Dhe me decentralizimin e medjave dhe komunikimit është dhënë mundësia gjithkujt të flasë, vetëm në rrjetet sociale, po edhe në portale. Kështë që tash ka shpërthy ky komunikim i nivelit të ullit, në cilin edhe gjuha urrejtjes është prezente. Profesor, që me qenë se përmenet elaborut interesin e sërbë dhe tjerve që ka bëjnë këto sa investojnë, atër duket që kjo favor të në përshkan pra? Kjo është vetëm pjesë, apendiks i interesave që ata i kanë imponu tashmë në Kosovë dhe që i kanë imponu me sukses. Nuk do duhet të ndodhë të kështu meni shqiptarët. Pse? Për një arsye se ne kemi vujtë shumë. Kemi vujtë të pasojat e apartheidit, sërbë. I kemi vujtë pasojat e pushtimit, pasojat e spastrimit etnik dhe të genocidit sërbë. Dhe mas lirimit, unë besoj që do duhet fërëmohi një shëshni ma e mshërshme, ma solidare, ma humane, gjë që do duhet reflektoj edhe në komunikim privat, edhe në komunikim publik. Fatkesish ka ndodhë këtë e kundër ta. Edhe komunikimi privat, edhe komunikimi publik janë agresivizu shumë. Kjo folë edhe për dy gjëra, folë për një krizë morale që ka është një ajon, është një krizë e thellë morale, sepse njeriu që pranon të shpif, të gënjej, të rej, dëmonë të gënjej, të mashtrej, të manipuloj, është njeri pavlera të mirëfillë të morale. Dhe problemi dytë është shkolla shumë e keqe arsimit publik, i cili nuk po mrin të edukoj gjeneratat e reja, që të më zbohën gënjështar, mashtrus, manipulus, e kështu me radhë. Ndërsa politika, zakonisht, gjendit e tila të kriza morale dhe të arsimore, i shfrytëzon për hesapet e veta. Politikës i konvenant që qytetarët jenë sa ma pak të menqëm, sa ma pak dishëm, sa ma shumë ignorant. Sepse mënyra e vetme për ti qumë në vatë, është që ata t'jeni ignorant. Fletë Walter Lippmanni për në libre ti të famë shumë opinioni publik, vitit 1920-22 e ka botu, fletë për popullin si për një grigjë të hutunguar. Është një loj grigjë e venve, popullin e thotë është sikur grigjë e venve, është e hutume, dhe qëfar duhet të bojnë, thotaj, elitat është që duhet të kryet një elite e kvalifikume dhe e ndershme, thotaj, e cila duhet të amere dhe të drejton poplin. Të në që kjo elit,
dhe tash e argumentum që nuk ekziston, kështu që ajo fargrigje e hutume blegërin qështiteket, paren dhe kriot një loj kakofonije në komunikim, e cila është bukfalisht e mundim shumë për ta dëgju. Dëgjuam 4 tema nga 4 profesorët të qëmuar, nga 4 mendimtar, tema të dobishme, tema me interes për ne. Ne të vazhdojmë prap me emisione tjera, duke marë apo duke i shkuputër nga gjitha të temat cilat i kanë elaboruar nga 3 apo 4 tema. Ishte kjo e tëra për këtë emision. Miru pafshim në emisionet e radhës. Nuk ka jetë.